Mirë, faleminderit. Unë besoj do të kujdeset në vahiu për kthem këto. Nderuari ambasadori Britanisë Madhe në Kosovë, zoti Rario Connell, nderuari ambasadori Gjermanisë, zoti Christian Held, nderuari drejtori GIZ-it, zoti David Huber, të nderuar bashkëpunëtor, të nderuar përfaqësues të media, e nderuara zonja Kadri. Sot për administratën tatimore të Kosovës është një ngjarje me rëndësi, është ngjarje e veçantë, nga fakti se nënshkruhet një memorandum i bashkëpunimit mes 3 institucioneve, 2 donatorë që janë Britania e Madhe, Gjermania dhe administrata tatimore si përfituese e një projekti të rëndësishëm për të ardhmen dhe zhvillimin e reformave që planifikohen për periudhën 2019-2021. Është rasti mirë që fuqizimi i kapaciteteve brenda administratës tatimore të përkrahet edhe nga miqtë ndërkombëtar, cilët i kemi pas vazhdimisht krah në të gjitha zhvillimet në administratën tatimore të Kosovës. Today is a special day for the tax administration of Kosovo because today we are going to sign an agreement of cooperation with the embassy of Great Britain and the embassy of Germany, and also with the GIZ. Administrata tatimore është institucioni i vetëm i autorizuar për administrimin e tatimeve në Kosovë. Tax administration is the only organization which is empowered to administer taxes. Është orientuar drejt ofrimit të shërbimeve moderne, elektronike. Its orientation is towards electronic services. Duke kriju aplikacione që lehtësojnë përmbushjen vullnetare të tatim paguesve. Which is providing to the tax administration incentives for the payment of taxes. Krijimi i kanaleve të reja të komunikimit me tatim pagues. Channels of communication. Zhvillimi i aplikacioneve të analizës së riskut në përzgjedhjen e tatim paguesve që potencialisht shmangin tatimet dhe përzgjedhja e saktë e tyre. Which application is helping us to select automatically the taxpayers who are avoiding taxes. Si dhe përdorimi i forcës së ligjit ndaj atyre që bëjnë evazion fiskal dhe rrezikojnë konkurrencën e drejtë në treg të tatim paguesve të ndershëm. Enforcement of law against those taxpayers who are evading taxes. Me kapacitetet që i ka administrata tatimore është e gatshme të përkrahë gjitha iniciativat e qeverisë. With the capacities available for the tax administration is ready to reply to all the needs of the government. Gjithnjë në funksion të lehtësimit të bërit biznes në Kosovë. All the time providing the possibilities for easy business in Kosovo. Dhe prioriteti i parë është luftimi i ekonomisë jo formale. And our first priority is the combat against the informal economy. Për cilën është përgjegjës administrata tatimore e Kosovës, posaçërisht ekonomia e hirtë. Especially for which is responsible tax administration, which its main target is the grey economy. Sipas përgjegjësive, administrata tatimore ka bashkëpunim me institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Based on its responsibility, tax administration is having a great cooperation with local and international institutions. Me policinë, doganën, police, customs, Ministrinë e Tregtisë, posaçërisht me zyrën e regjistrimit biznesit, Ministry of Trade, especially with the Business Registry Office, Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Ministry of Labor and Welfare, Prokuroria, gjykatat, policia courts, dhe me institucionet ndërkombëtare me shtetet me cilat ka marrëveshje, posaçërisht për shkëmbim të informatave dhe praktikave të mira tatimore. And with international institutions, especially with those with which tax administration is exchanging information based on the agreements have reached. Në tërë zhvillimin e saj, administrata tatimore e Kosovës ka pas përkrahjen edhe shumë institucioneve ndërkombëtare. In its development, certainly tax administration had the assistance of international institutions. Të Fundit Monetar Ndërkombëtar, IMF,
Komisionit Evropian, European Commission, USAID-it, USAID, GIZ-it, GIZ, ambasadave, embassies, këtë rast ambasadës in Britanisë, this case veçoj, Great Britain, Bankës Germany, Botërore dhe World Bank, OECD-s, and OECD, si institucioni specializuar me departementet veçanta dhe për tatimet. as a special organization with a special department for tax purposes. Në këtë rast kisha përmend dy përkrahje që i ka pas administrata prej shtetit Gjerman dhe prej Britanisë Madhe. In this case, I would like to mention the assistance that the tax administration had from Germany and Great Britain. Nga viti 2010, administrata tatimore është përkrahur përmes GIZ-it nga qeveria gjermane. Since 2010, the tax administration was assisted by GIZ through German government Në ngritjen e kapaciteteve profesionale dhe strukturore towards building the capacities and the structure, organization structure, për të arritur vitet e fundit një partneri përhershëm në zhvillimin e administratës tatimore të through Kosovës. this lately has reached to be an permanent partner. Kisha veçu me shtetin e Britanisë, I would like to specify the cooperation with the Great Britain government. në vitin 2011, qeveria e Britanisë ka financu projektin analiza e hendekut tatimor të Kosovës, In 2011, Great Britain has financed the analysis on tax gap. ndërsa së fundmi janë dy projekte në ngritjen e kapaciteteve në administratë tatimore të Kosovës, për cilën edhe sot nënshkruhet marrëveshja. And lately is assisting us on building capacities with tax administration, for which we are gathered here today. Dhe projekti tjetër për rritjen e transparencës institucionale përmes mediave. And the other project is through the increase of transparency through the media. Që veç ka fillu të bëhet publike thuajse çdo të premte në emisionet e veçanta Drejtësia në Kosovë. Which has become public, especially on Fridays, on the program Drejtësia në Kosovë. Ne do të vazhdojmë sukseset edhe në ngritjen e më të tjeshme të administratës tatimore, We will continue to have successes on building the tax administration, krejt me qëllimin që të jetë një institucion modern, një institucion i ngritur profesionalisht, with the sole aim to have a modern institution, professional institution, që të siguroj stabilitet financiar për qeverinë, which is going to provide a stable budget for the government, po ashtu të jetë edhe shembull për Kosovën, po edhe për vende tjera. and to be a sample for Kosovo, but also for other countries. Unë dëshiroj që në emër të menaxhmentit të administratës dhe administratës tatimore t'ju shpreh mirënjohjen time më të thellë për mbështetjen e vazhdueshme të administratës tatimore të Kosovës dhe për arritjen e kësaj marrëveshje me shumë interes për reformat e ardhshme. I would like to give all my appreciation on my behalf and on behalf of my staff and tax administration for all this cooperation. Një reform e dakorduar edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar me Ministrinë e Financave, e cila do të jetë reform shumë e thellë për periudhën 2019-2021. Through which we're going to go through a reform, which is going to be from 2019-2021 for the deep reforms in the tax administration. Ju falemnderit edhe një herë. Thank you again. Zoti ambasador O'Connelli, Health, David, lutem. Ndërruar Zoti Drejtor, ndërruar Ambasador Health, ndërruar Zoti Behuber, ndërruar media gjithë të pranishëm. Në Kosovë ekonomia jo formale është shumë e lartë. In Kosovo, informal economy is very high. Ne të gjithë e dim. We know. Kjo dëmton fushë të ndryshme. And this is damaging or tackling a lot of fields. Zvoglon buxhetin e Kosovës. It reduces the budget of Kosovo. Lehtëson korrupsionin. It makes easy for corruption. Dhe kjo prek direkt
kualitetin e jetës të qytetarëve të This Kosovës. is directly touching the life quality of Kosovo citizens. Pra jam shumë I kënaqur që sot jemi së bashku me një qëllim të përbashkët. I'm today very happy that we are here all together with a joint purpose. Të mbështesim ATK-n në zbatimin e reformave të domosdoshme, por edhe sfiduese. To support tax administration of necessary reforms, but also challenging reforms. Prania e mikut tim, ambasadorit gjerman dhe bashkëpunimi mes ambasadës britanike dhe ambasadës gjermane përmes GIZ-it tregon sa është e rëndësishme kjo temë. The cooperation and the presence of the German ambassador here, it shows how important is this. Duke ju falendëruar sinjaluesve të korrupsionit, sikur Mehmeti, ne dim që ka shumë kompani të cilët në mënyrë apo tjetrën ikin deklarimet e pagesës së tatimeve. We are all aware there are companies which are trying to avoid the payment and the declaration of taxes. Kjo jo vetëm që dëmton bizneset e përgjithshme, por gjithashtu pengon që në Kosovë të zhvillohet treg I drejtë dhe konkurrues. And this not only that is damaging the good businesses, but also this is damaging the market in Kosovo. Unë besoj fuqimisht që ka shumë zyrtar të tillë në administratën tatimore të dedikuar në punën e tyre. I'm deeply convinced that in the tax administration there are a lot of officials which are dedicated on their work in tax administration, Që janë të gatshëm të bëhen heroin të rinj të Kosovës, which are ready to be new heroes of Kosovo, edhe të cilët kanë nevojë për mbështetjen tonë. and who has the need to support for our support. Projekt ligji mbi sinjalizuesit të korrupsionit do të sigurojë mbështetje të fortë për njerëzit që duan të luftojnë korrupsionin dhe ne mbështesim këtë fuqimisht. The draft law on the signalization of corruption is a very important, and we're going to have the support this project law. Por inspektorët tatimore kanë gjithashtu nevojë për mbështetje për zhvillim profesional dhe që të luftojnë evazion fiskal. And also the tax inspectors, they need a professional support in order to fight the tax evasion. Ky projekt I financuar nga Gjermania dhe Britania jep kontributin përmes trajnimeve profesionale në fushën e kontabilitetit, raportimit financiar dhe analizimit edhe më profesional të pasqyrave financiare. This joint assistance for tax administration is providing the assistance on the accounting, on reading of financial statements, and making more professional tax inspectors. Kjo do të thotë se administratët tatimore do të jetë më profesionale dhe më transparente karshi të paguesve. This means that the tax administration will be more professional and more transparent towards the taxpayers. Do të thotë që se shërbimet e administratës tatimore do të përmirësohen. It means that the services of tax administration will be better. Mirë po jo vetëm kaq. Kjo mbështetje do të rrisë edhe vetbesimin e secilit inspektori në ushtrimin e detyrave të tyre, pasi që atë vetë do të mund të vlerësojnë në mënyrë profesionale paragjësitë e taksapaguesve. This is not all. This is going to increase also the confidence of the tax inspectors on doing the professional work and being more communicative with the taxpayers. Për fund fare, ne jemi partnerët tuaj për t'ju mbështetur. In the end, we are your partners to support you. Britania ka nevojë të ketë në Kosovë të fortë dhe të zhvilluar. Great Britain needs a strong and developed Kosovo. Prandaj edhe ambasada britanike ka investuar në ngritjen e kapaciteteve të administratës tatimore në forma të ndryshme dhe kjo mbështetje do të vazhdojë edhe tytje. Therefore, the embassy of Great Britain has supported the tax administration, and this support will continue in the future. Ju falenderoj shumë për Thank you very much. Faleminderit shumë zotë ambasador. Thank you, Mr. Ambassador. Fjala është për ju zotë It's ambasador. your floor, Mr. Ambassador. Thank you, Director. Dear Mr. Emeri, I would fully subscribe to everything my British colleague has just said, but allow me also to add some observations on my own.
Unë në përgjithësi i pajtohem ato që i tha kolegu im ambasador nga Britania e Madhe, por më lejoni të them edhe disa këndvështrime të mia që i kam. First of all, I think it's a great signal that the British and the German embassy, in our case also through our government agency GIZ, are present here together. Para të them se ky është një sinjal shumë i fortë që sot jemi bashkë me ambasadorin Britanisë së Madhe, po ashtu edhe me organizatën qeveritare GIZ. Because we share the belief in the potential of this country and the will to strengthen its statehood. Sepse ne jemi këtu së bashku që të ndihmojmë të bëjmë lehtë punën, po edhe ashtu të përforcojmë institucionet e këtij vendi. We share this joint effort in strengthening statehood. Ne ndajmë këtë angazhim në përforcimin e institucioneve by strengthening rule of law and governance. Duke përforcuar si sundimin e ligjit, po ashtu edhe qeverinë. And this is something where the tax system, which is then endorsed by the tax administration, plays a vital role. Kjo është ku vetë tatimet, po edhe administrata tatimore luajnë një rol vital në këtë. We, as has been said by Director Emeri, have, as the German side, been working with the tax administration for a decade now to build up capacities and capabilities and to help foster close relations not only within tax administration with other government agencies, but especially giving a more professional contact also to taxpayers. Sikurse edhe përmendja drejtori Emeri që jemi tashmë duke bashkëpunuar që një dekadë, dhe kjo është jo vetëm në ndërtimin e kapaciteteve dhe aftësive të administratës tatimore, po në anën tjetër në përforcimin e bashkëpunimit me institucionet e tjera. Tax administration is the state. It serves the state, the country, and not individuals, political parties, or specific, let's say, business groups. Administrata tatimore është pjesë e shtetit edhe është vetë shteti. Administrata tatimore nuk është që të jetë për ndonjë parti, për ndonjë lloj biznesi apo për dikën. You are here to serve the Republic of Kosovo. Ju jeni këtu që të shërbeni Republikës së Kosovës. And through your services to this country, you contribute to strengthening its statehood. Dhe përmes punës së suaj këtu ju ndihmoni në përforcimin e këtij vendi. So everything we can do, and that is also what today's memorandum is about, is to strengthen the capacities in communication, the capacities in simply for every tax inspector to do his or her job in a self-assured manner. Kjo është jemi mbledhur këtu që të ndihmojmë administratën tatimore në ngritjen e kapacitetit dhe profesionalizmit, ku dëshirojmë që secili punëtor, secili inspektor këtu të ketë nivelin si të komunikimit profesional, po ashtu edhe ngritjen e kapacitetit. So basically that each and every tax inspector can be proud to be serving his or her country and to be working for the common good. Kjo është që ne kemi dëshirë që secili punëtor apo inspektor i administratës tatimore të ndihet krenar për ndihmën që i jep këtij vendi. And this is about communication, Kjo ka të bëjë me komunikimin, quality, kualitetin, cilësi, efficiency, efikasitetin, transparency. transparencën. You know it all, but basically it comes down to serving the country to the best of your capacities. I dini këto, po kjo në fundit është që të shërbeni vendit tuaj me të gjithë kapacitetet më të mira. And this is basically the secret of every good public administration. Kjo është në thelb
në për sekreti I një administrate publike të mirë. serving the country and not particular interests. Duke I këshërbyer vendit e jo ndonjë interesit veçantë. And whatever we can do, I believe I can also say that on your behalf, Rory, we're ready to provide and help you in. Thank you. Po ashtu duhet të them në emër të ambasadorit të Britanisë që këtu jemi të gatshëm që të ndihmojmë. Faleminderit shumë, ambasador. Faleminderit edhe për një theksim të veçantë se administrata tatimore është vetë shteti I Kosovës. Also, thank you for stipulating that the tax administration is the state itself. Ndërsa ne jemi shërbëtor të këtij shteti në shërbim të tatimpaguesve We are servants of this country dhe në mënyrë indirekte për mirëqenien e gjithë qytetarëve and të Kosovës. indirectly for the welfare of all the citizens of Kosovo. Nderuar përfaqësuesi The representative. qeverisë, Thank you very much, Director. Dear ambassadors, dear colleagues from the tax administration. First, I would like to thank very shortly also tax administration for the good cooperation we had in the last years. We have a public finance project which is working on public finance on the side of the expenditure, but also on the side of revenue. If you have no revenue, you cannot get into a transparent system of expenditure and really investing where the country needs to invest for its future development. Ju falenderoj për këtë. Ju po ashtu dëshiroj të theksoj se tashmë kemi kopë një bashkëpunim shumë të mirë deri tani, ku fokusi im ka qenë në financat publike, si ashtu si në të hyrat po dhe në shpenzimet publike, sepse nuk mund të kesh shpenzime pa pasur të hyra. I think in no country tax administration is loved as an institution, Do në botë administrata tatimore nuk pëlqehet. but if a country is taking itself seriously, then it knows that it has a professional organization. Po kur organizata e merr punën seriozisht, atëherë u bën me dije se është shumë profesionale. Which is respected. E And për this is cilën edhe respektohet. And this is what we are working on, that tax administration is a respected organization which is able to carry out its task Dhe professionally. kjo është që jemi këtu që administrata tatimore të jetë një organizatë e respektuar dhe e cila e kryen punët e veta në mënyrë shumë profesionale. And this is also not a problem for Kosovo alone. Edhe kjo nuk është vetëm problem vetëm për Kosovën. Just yesterday I heard in the German news that we have a loss of 10 billion of revenue in Germany, partly because tax administration staff is not able to fulfill quite complicated regulations and to implement them. Kam dëgjuar sidomos lajmet në Gjermani, ku vetë që shteti humb miliarda që themi vetëm për shkak të jo kualitetit ose jo profesionalizmit të zyrtarit. Therefore, we are happy to be able to work together to professionalize the internal training of tax administration Kjo është staff. themi këtu që të mundohemi që të ngrisim profesionalizmin brenda administratës tatimore. And not to do that only once with the help of the German government and with the help of the UK government, but also then transfer it into a system which is then implemented by the tax administration Këtë itself. dëshirojmë që mos jetë nganjëherë vetëm ndihmë nga ambasada gjermane apo nga ambasada britanike, po të jetë një ndihmë që do të jetë në vetë sistemin, e cila mandej do të vazhdojë më tutje. And this is what we are working on also, that then that we have e-learning structures, for example, that the staff itself can be repetitively working on its capacity. Kjo është duke punuar që të bëjmë këto mësimet elektronike e-learning, ashtu që stafi mandej përmes teknologjisë të mund të vazhdojë mësimin. Thanks again to the UK government, to the German government, that we are able to have this cooperation and to do that. Unë rastin të falenderoj si qeverinë britanike, po edhe ashtu qeverinë gjermane që na ka mundësuar të ofrojmë këtë ndihmë. Thank you very much. Faleminderit shumë. faleminderit shumë. Thank you very much. E imi është që të zëtohem se qysh kemi vepru deri tash në shfrytëzimin e drejtë të fundeve, vazhdojmë me të njëjtin ritëm me intensitet më të shtuar në drejtim të
zhvillimit të reformave në administratën tatimore të Kosovës. I believe that we're going to continue with the same rhythm on the development of the reforms in the tax administration. Ju kisha ftu që I would invite you, secilin pjesën tënd ta that each one of us on its own vendosim part në nënshkrimin puts its signature. Faleminderit, ambasador. Sigurisht se secili kishte me qenë i lumtur, t'i ketë partnerët e fuqishëm, sinqert. Unë këtë rast jam sot personi më i lumtur që në shkruaj këtë Everybody marrëveshje. would be happy if close to him it has its strong partners, and today very happy for that. Edhe njerë dua t'ju falenderoj në emër edhe të tatim paguzve, edhe të zyrtarëve të administratës So tatimore again, të I would Kosovës. like to thank you on behalf of the taxpayers and on behalf of the officials of tax administration. Duke ceremonia kërkon ndrrimin e So we need to exchange so that. Faleminderit shumë. Well, thank you very much. Pleasure. Të kupje sigurisht tash edhe protokollon nga pjesa jonë. Planifikoni që të ketë një prononcim apo Po, më nëse ne kemi bërë prononcimin, po nëse ka pyetje diçka. Unë e kryta prononcimin tem, sot jam njëri më i lumtur që nënshkruaj një marrëveshje e cila do të ndikojë në realizimin e reformave për vitet 2019-2021 në ngritjen e kapaciteteve në administratën tatimore, profesionalizmi i zyrtarëve të administratës në raport me obligimet që i kanë për luftimin e ekonomisë jo formale, vendosjen e konkurrencës së drejtë në treg dhe krijimin e stabilitetit të vazhdueshëm financiar për buxhetin e Republikës Kosovës. Edhe një herë faleminderit të ambasadorëve dhe përfaqësuesit të GIZ-it. Nëse ka ndonjë pyetje rreth temës që sot If there is any question with regard to today's topic, we are ready. Faleminderit edhe një herë mediave për prezencën e juaj këtu. Kene qenë krahi fuqishëm i zhvillimit transparencës në administratën tatimore të Kosovës. Very strong support for the transparency of the tax administration. Një kafe sigurisht është faleminderit shumë. Ne do të kujdesemi për protokollimin e tyre shpejt, edhe pastaj të protokolluara për cilën faleminderit shumë ambasador. Jo, mendoj që projekti i mirë. Jashtëzakonisht.